teksa policia e shtetit ka shpallur në kërkim biznesmenen Alma Tafani, pas incidentit të rënd të helmimit të 56 studentëve në Akademinë e Sigurisë, ku kompania e saj e cateringut, Soria L, bënte furnizimin me ushqim. Një tjetër kompani e Tafanit është vendosur në qendër të skandalit. Një investigim i televizionit Ora News ka hedhur dritë mbi fabrikën e përpunimit të qumshit Zepa, ku administratore rezulton sërish shtesja Alma Tafani, duke zbuluar një grop të zezë në asesimin e produkteve të skaduara. Bëhet fjalë për një sasi prej 35 tonësh produkte të skaduara, që nuk dihet se ku kanë përfunduar. Në kërkim të transparencës për sigurinë e konsumatorit, Ora News është drejtuar me kërkesë zyrtare për informacion Autoritetit Kombëtar të Ushqimit dhe Agjencisë Kombëtare të Mjedisit për të gjithë procesin e asgjësimit nga janari i vitit 2020 deri në dhjetor të vitit 2025. Përgjigjet zyrtare kanë nxjerrë në pa një skem tronditëse mos përputhjesh. AKU konfirmon se në vitin 2020 kompania ka deklaruar asgjësimin e 17 ton produkteve të skaduara, ndërsa në vitin 2021 kjo sasi ishte 18 ton. Teksa AKU e ka regjistruar këtë sasi si të dalë për asgjësim, institucioni që mban vullën finale për vendin dhe mënyrën e groposjes, Agjencia Kombëtare e Mjedisit deklaron se nuk ka asnjë informacion. Në përgjigjen zyrtare, AKM konfirmon se nuk është lajmëruar dhe nuk ka patur asnjë përfaqësues prezent në procesin e asgjësimit të këtyre ushqimeve, siç e kërkon rreptësisht ligji. Kjo situatë ngre pikpyetje serioze që godasin direkt sigurinë ushqimore në vend, ku përfunduan 35 ton produkte të skaduara të Zepa Natyral pa një proces të monitoruar groposje. Dyshime të forta bien mbi mundësinë e rikthimit të këtyre produkteve të rrezikshme në zinxhirin e përpunimit apo shitjes, duke kërcënuar shëndetin e qytetarëve. Më herët televizioni Ora News ka publikuar një tjetër skandal të kompanisë Zepa, e cila ka hedhur në treg 9.948 litra qumësh lope dhe dije me aflatoksin. Informacioni Ora News për hedhjen në treg të qumshit të rrezikshëm u konfirmua edhe nga AKU. Ky institucion ka gjobitur kompaninë në vlerën 300.000 lekë.